Dashur miqt post.mk dhe Medial.mk, përshëndetje. Emisioni i parë i cili po realizohet këtu në studion e Medial dhe post.mk, koha për pyetje. Kam kënaqësi të veçantë që pikërisht këtë emision sot ja kemi dedikuar me buxhetit të Republikës së Maqedonisë. Pra një propozim buxheti i cili është në pritje për të kaluar në kuvend dhe sot kemi të ftuar jo më pak se zëvendës ministrin e financave apo ish ministrin e veçeverisës lokale zonjën Shiret Elezi. Zonja Elezi, mirë se na erdhë. Faleminderit, mirë se u gjetëm. Kënaqësi të veçantë tjetër më paraqet po ashtu se po fillojmë një emision të parë, do thotë me një gjini femrore. Edhe ato pikërisht në postet udhëheqëse të shtetit dhe është shqiptare padyshim. Atëherë zonja Elezi, çka na thonë të dhënat buxhetore? Shqiptarët do të fitojnë me këtë buxhet më tepër se sa buxhetet e kaluar apo jemi aty diku? Ju faleminderit për ftesën dhe ju përgëzoj për emisionin e parë dhe pikërisht për temat shumë aktuale që kemi buxhetin e shtetit dhe sigurisht që buxheti i shtetit apo buxheti i Republikës së Maqedonisë për vitin e ardhshëm fiskal 2018 parashikon shumë projekte të rëndësishme qendrore dhe strategjike edhe për popullin shqiptar. Para se të kalojmë në projektet strategjike, propozoj ta ndëgjojmë kronikën numër 1, të cilën e kemi përgatitur ne në Medial dhe post.mk. Ta ndëgjojmë. Me tempon e këtill të huamarrjes, Maqedonia në nivel vjetor humb nga 50 km autostrad vetëm nga normat e interesit që duhet i paguajnë për borxhet, duke mos paguar asnjë denar nga shuma kryesore e borxhit. Buxheti për vitin e ardhshëm nuk është zhvillimor dhe vështirë se do të arrihet që të realizohet e planifikohet, veçanërisht në pjesën e rritjes së PBV-s prej 3.2%, e cila është tejet optimistike. Këto janë reagimet e ekspertëve dhe njohësve lidhur me propozim buxhetin për vitin 2018, i cili është dorëzuar në kuvend. Ata thonë se për momentin, Maqedonisë më së paku i nevojitet një buxhet i këtill dhe si edhe të gjitha qeverive deri tani, edhe ky buxhet është projektuar vetëm për nevojat e qeverisë, e jo të qytetarëve. Për momentin Maqedonisë më së paku i nevojitet një buxhet i këtill. Me buxhet kështu të dizajnuar dhe me uhamarrje të këtill, vetëm për normat e interesit pa e paguar shumën kryesore, po paguajmë nga 50 km autostrad në vit. Maqedonia deri në vitin 2007 ka pasur 1 miliard euro borxh më të vogël. Në fillim të viteve 90-ta, buxheti ishte gjithsej 900 milion euro. Doli se të gjitha buxhetet e të gjitha qeverive janë vetëm për nevojat e qeverive, por jo dhe të popullit. Me gjithçka që kemi bërë, vazhdimisht i kemi ushqyer partitë, kurse kemi përkeqësuar ekonominë dhe standardin e qytetarit të rëndomt. Ajo që mund ta them me siguri është se nuk shoh ndonjë dallim konceptual mes buxheteve të VMRO-s dhe LSM-s. Sipas tij, prap kemi harruar investimet kapitale dhe cost-benefit parimin gjatë projektimit të buxhetit. U mërzitëm nga dy partitë politike me qëndrimin e tyre diametralisht të kundërt ndaj buxhetit, ku janë në opozitë dhe kur janë në pushtet. Siç do të thoshte një ish politikan, kështu nuk mundet më, kështu nuk shkon më. Por fajin nuk e kanë politikanët të cilët kanë gjetur një fshat pa qenë. Kemi një popull shumë të paarsimuar, të friksuar dhe me prirje poltroniste, i cili më me siguri nuk dëshiron të luftoj kundër kriminalitetit, por dëshiron ta vjedhin të vetët, e jo të tjerët. Sipas profesorit Fatmir Bytyqi, propozim buxheti për vitin e ardhshëm nuk është zhvillimor dhe projeksionet për rritjen e PBV-s prej 3.2% janë te optimistike. Ai thotë se për këto arsye është e nevojshme huamarrje enorme e shtetit. Ai vëren se gjatë prezantimit publik që organizoi Ministria e Financave para ekspertëve dhe afaristëve, u prezantua një gjë, kurse numrat e buxhetit të tërësishëm janë më të ndryshme. Jemi larg një buxheti zhvillimor, sidomos për shkak se shpenzimeve sociale u përket përqindja më e lartë e buxhetit. Vlerësoj se nuk kemi mjaft investime kapitale të cilat edhe për vitin 2018 afërsisht janë të njëjtët si këtë vit, kurse janë më të larta se rebalansi. Po të shihet tendenca e 60% e shfrytëzimit në vitin 2018 le të jetë 80%. Kjo është shumë pak për nevojat reale. Ajo që u ndryshua është mënyra e trajtimit të disa zërave të ndryshëm buxhetor. Për komunat paralajmëruan 1% të bruto prodhimit vendor, por unë këtë nuk e shoh në buxhetin që ishte dorëzuar në kuvend. Sipas tij, huamarrja është e pashmangshme, veçanërisht sepse viteve të kaluara kemi pasur obligime të pashlyera dhe huamarrje të tepruar, të cilat dikush duhet t'i kthejë. Borxhi ndaj ekonomisë për të cilën thanë se ishte rreth 400 milion euro, tani nuk përmendet askund.
konsideroj se ai borxhi fshehur është më i madh dhe është në vlerë prej 1 miliard eurosh. Mendoj se ai disi do të servisohet përmes disa zërave buxhetor. Shpjegimi i vetëm logjik është se do të marrim hua për t'i kthyer borxhet. Jam skeptik se vitin e ardhshëm do të arrihet rritja prej 3.2%, me një buxhet jo zhvillimor dhe me një ekonomi e cila lufton vetë. Ky është një projekcion tepër optimist. Ju falenderit shumë. Do thotë kjo është kronika e parë të cilën kishim planifikuar për këtë emision, do thotë koha për pyetje. Zonja Elezi, ndëgjuam do thotë dhënat dhe opinionet e analistëve të cilët merren me analizat të çështjet financa. Mirë, po i kthejmë buxhetit, na tregoni sipërfaqësisht do thotë se çka fitojnë shqiptarët me buxhetin e vitit 2018. Si për fillim do të dini që buxheti i shtetit apo buxheti i Republikës së Maqedonisë është cili pasqyron politikat ekonomike dhe sociale të aktiviteteve të shtetit, të cilët janë përfshirë të gjitha projektet që do të nxisin zhvillimin ekonomik dhe mbi të gjitha do të përmirësojnë standardin jetësor të qytetarëve. Ç'është më rëndësishëm që të përmendim këta elemente se këta detektojnë edhe pikë së pari në pasqyrimin sipërfaqësor të buxhetit, të gjitha ata të cilët do e shohin, shihet se janë parashikuar mjete në shuma të konsiderueshme për të përkrahur sektorin qytetarët, gjithsesi për nxitjen dhe zhvillimin e punësimit, po ashtu edhe për mbrojtjen sociale në një anë, për krahjen edhe të ekonomisë, për përkrahjen e ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme, të gjitha ata të cilët parashohin nxitjen dhe zhvillimin ekonomik të vendit. Do të dini se parashikimi për vitin 2018 të bruto prodhimit vendor është parashikuar në vlerë prej 3.2%, duke marrë për bazë indikatorët makroekonomik të cilët e përbëjnë bruto prodhimin vendor. Konsumi publik do të parashikohet në rritje prej 2.8%, duke pasur për bazë do të rriten edhe rrogat në administratën që kemi në përçer dhe në arsim dhe në shëndetësi, po gjithashtu edhe në armatën e Republikës së Maqedonisë, rroga minimale që do të nxitë edhe rritjen e rrogës në sektorin privat. Dhe bashkërisht me rritjen e rrogës minimale do të kemi edhe stimul për rritjen e rrogës mesatare në vend. Do të kemi sigurisht edhe rritjen e kreditimit të konsumit privat, përderisa konsumi publik do të ketë një rritje për 1.3%. Po ashtu do të dim se projekcionet për rritjen e investimeve bruto në vend për vitin 2018 janë parashikuar me një rritje prej 3.6%, që tregon se vazhdimisht qëllimet apo politikat e këtij buxhetit janë të orientuar që të kemi nxitjen dhe përkrahjen e sektorit privat. Në vitin 2018 eksporti i mallrave do të ketë rritje prej 7.5%, domethënë është parashikuar, importi 6%, përderisa shkalla e papunësisë do të zvoglohet në 21.5% dhe inflacioni do të jetë në shkallë mesatare diku në 1.7%. Nëse i ndëgjojmë këto shifra të cilat na i referoni tash, më duket sikur jemi në një fushat parazgjedhore. Mirë, po për të elaboruar ato sigurisht se do të shkojmë pyetje për pyetje. Çdo herë është manipuluar dhe në një farë mënyrë edhe ajo përqindja e ndarjes së buxhetit për shqiptarët, çdo herë është manipuluar, janë theksuar se po përdoret ajo për të përfituar pojna politik njëri apo tjetri subjekt politik. Nëse ndajmë me përqindje, realisht lideri i Bashkimit Demokratik për Integrim asnjëherë nuk ka qenë i thari asaj që ndarja buxhetit shkon përmes etnive. Mirë, po si duket partitë opozitare çdo herë kanë qenë i thartë asaj se sa shqiptarët realisht kanë përfituar nga ky buxhet. Mund kemi me përqindje do thotë se sa fitojnë shqiptarët? Po, tash duke ditur se buxheti, ka pjesën e të hyrave të cilat arktonet që paguan ka të gjithë qytetarët e Republikës së Maqedonisë, ne kemi parashikuar një buxhet që është më i madh në historinë e vendit, apo 3.4 miliard euro. Gjithsesi pjesa e të hyrave që është planifikuar në vlerë prej 193 miliard denar, apo 4.7% krahasuar me vitin paraprakarritje, dhe shpenzimet për 211 miliard denar, apo për 4.1% që është rritje. Do të dini se në realizimin apo në mbushjen e buxhetit marrin pjesë disa të hyra. Këtu marrin pjesë të hyra tatimore, në të cilën do të përmendim rritjen prej 115 miliardë denar. Këtu janë të hyrat të cilat janë të parashikuar me rritjen për akcizat, gjithsesi që kemi rritur 3 denar akciza për litër për naftë, që kemi përmendur domethënë në paraqitjen si Ministria e Financave dhe Departamentit. Çka paraqet kjo është ngarkesë për qytetarët? Duke marrë përballë se në vendin tonë, domethënë 1 litër për naftë është 0.88 cent.
që është në nivel më të ulët në nivelin e rajonit. Tash me këta ndryshime do të kemi rritje 0.86 cent për litër naftë, që përsëri është më i ulët në nivel me vend tjera të rajonit. Po përsëri godet qytetarin. Në Kosovë për shembull është 1 euro, në Shqipëri është 1.16 euro, në Serbi është 1.25 euro. Do të dini se në vitin 2011 kur kemi pasur rritje të çmimeve në berza për energjensat, në të cilën për një ditë kemi pasur rritje të litrës për naftë afër 3.7 denar. Ne mendojmë se kjo nuk do të reflektore, domethënë drejt për drejt, domethënë në xhepat e qytetarëve, por do të jetë një stimul që të rritën të argëton të hyra dhe me këta të hyra do të mund të financohen projekte të rëndësishme të mirëfillta për nxitjen e zhvillimit ekonomik. Përveç këtyre të hyrave, ne kemi edhe të hyra jo tatimore, të cilat marrin pjesë me 17.2 miliard denar, kemi të hyra kapitale apo nga donacionet me 6.1 miliard denar. Tatimi me vlerën e shtuar në strukturën të të hyrave përfshin pjesën më të madhe me 44%, pastaj kemi të hyrat nga tatimi personal me 15%, tatimi në fitim me 12% dhe kemi akcizat me 23%, por mos harrojmë, këtu marrim pjesë edhe të hyrat nga kontributet që janë 55 miliard denar, gjithsesi janë të hyrat nga fondi pensional, nga fondi shëndetësor dhe agjensoni për punësim. Struktura e buxhetit, domethënë investimet kapitale, të cilat janë bashkë të planifikuar në një rritje për 5.7% krahasuar me vitin paraprak, kemi planifikuar investime kapital në vlerë për 24.7 miliard denar, që është për 1.3 miliard denar më shumë se sa krahasuar vitin 2017. E tash duhet të përqendrohem se cilat janë ata, i themi, investimet kapitale në përgjithësi të cilat do të ndikojnë në rritjen e buxhetit. Do të kthehemi investimeve kapitale, po qëndroni prapë te ajo që mos të thuhen përqindje. Mbeteni, do thotë ju, konzistent në ato qëndrimet të liderit juaj paraprakisht që mos ndahet buxheti në përqindje në bazë etnike. Unë mund të bëj një prerje, domethënë nuk do të flas në përqindje, por do të flas me shuma konkrete. Për vitin 2018 ne kemi parashikuar një sër investimesh kapitale, do të përmendi disa më të mëdha të cilat drejt për drejt çdo qytetar mund t'i shehë në buxhet. Prandaj kemi paraqitur edhe buxhetin e qytetarëve, që është një risi për vendin, që sa mbaj mend në historia e Republikës së Maqedonisë nuk kemi pasur një debat publik para sektorit të biznesit, para sindikatës dhe para organizatave jo qeveritare, ku Ministria e Financave doli me një paraqitje të detajuar për të gjithë elementet e rëndësishme të cilat përfshin buxhetin, projekcion makroekonomike dhe investimet e ndryshme që do të realizohen në vendin tonë nëpërmjet të ministrive rresore. Ky debat publik të cilit e keni realizuar me sektorin e biznesit, me analistë të ndryshëm, janë reflektuar gjitha ato ide dhe sugjerimet atyre në propozimin e buxhetit në vitin 2018? Sigurisht janë marrë për bazë, prandaj kemi edhe rritjen 5.2% që kemi rritjen e rrogave, domethënë në bazat të shoqërisë, domethënë në arsim, në çerdhe dhe në shëndetësi, të cilat do të rriten me shtatorin e vitit 2018 nga 5.2% përderisa në armar do të rriten 10%. Domethënë janë marrë për bazë, qëllimi është që të shkohet step by step, domethënë gradualisht, me qëllim që të përforcon themelet e sferës që do të ndikojnë nxitjen dhe zhvillimin në shoqëri, domethënë është arsimi, që të kemi një arsim të mirëfillt dhe cilësor. Do t'i kthehemi investimeve më të mëdha kapitale në numra për shqiptarët, pra kemi Universiteti i Tetovës, në cilën kemi planifikuar mbi 330 milion denar. Kemi Universitetin e dytë publik, Universitetin e Nën Terezës, që kemi në qendër të Shkupit, i cili ka zana fillën nga viti 2016, kur atëherë ishim parashikuar vetëm 68 milion denar. Sot, me buxhetin e vitit 2018 kemi parashikuar një rritje vërtet, meritore në vlerë prej 288 milion denar, prej të cileve 88 milion denar janë për shpenzimet operative rrese, ndërsa 200 milion do të jenë për ndërtimin e kampusit universitar, dhe sigurisht që projektet dhe dokumentacioni projektues është në fazën përfundimtare dhe besojmë se në fillimin e vitit të ardhshëm do të realizon të gjitha procedurat tenderike që të fillojë ndërtimi i këtij kampusit universitar. Po ashtu do të përmendi edhe investimet në vim, që kemi projekte disa vjeçare, kemi ndarë mjete përsëri për universitetin, për teatrin dhe bibliotekën në Shkup në vlerë për 250 milion denar, kemi ndarë mjete për teatrin dhe bibliotekën në Tetov përsëri me 250 milion denar, kemi parashikuar mjete për spitalin apo në klinikën në KOHA për 68 milion denar, po ashtu këtu duhet përmendi edhe për klinikën universitare në qendër të Shkupit Nën Tereza dhe së bashku me klinikën në Shtip, që po ashtu janë planifikuar në vlerë prej 1.2 miliard denar. Kemi të ashtu parashikuar edhe mjete për universitetet publiko-privata,
42 milion denar, këtu përfshin edhe Universiteti i Shtulit. Kemi ndarë poshtu mjete, apo për së pari herë do të kemi edhe themelimin e ansamblit të parë shqiptar, i cili do të jetë me këngë burimore folklorike, që nuk ka qenë deri sot e kësaj dite, por është një iniciativë të themi për si vjetë që do të realizohet në vitin e ardhshëm, dhe këtu poshtu do më thënë janë vlera përafërsisht prej 500.000 euro apo 30 milion denar. Kemi ndarë mjete për zonat e lira teknologjike, të cilat marrin pjesë me 431 milion denar. Kemi ndarë mjete për të përfunduar detyrime që kemi ndaj qendrës në Çajit, do të thënë ndaj qendrës Sheshit Skënderbeu në vlerë për 125 milion denar. Kemi ndarë mjete po ashtu në bujqësi, në të cilën së bashku me subvencionet janë në vlerë për 8.4 miliard denar. Infrastrukturën rrugore, kemi të themi infrastrukturën në më thënë për gasjellsin dhe shumë projekte tjera të cilat do të jenë në të mirën e gjithë shoqërisë. Po, dy projektet esenciale sigurisht se edhe për interesin e opinionit janë autostrada Shkup-Llac, një problem i cili vazhdimisht është zvarit me vite të tëra dhe nuk kanë gjenë këndishmërinë e institucioneve qeveritare këtu në Maqedoni për të realizuar projekt, edhe pse në shikimet e para nuk është ndonjë projekt shumë i madh, për shkak se gjatësia e kësaj autostrade nuk duhet bën problem për një shtet. Dhe çështja tjetër është, do thotë, ndërtimi i spitalit Nëna Teres këtu në Shkup, të cilën u përfolën shumë teza. Teza ishte njëherë se do të anulohet kontrata të cilën është bë me ndërtuesin potencial. Mund të na thonin këto dy parametra, do thotë se çka është planifikuar në propozim buxhetin për vitin 2018? Duke marrë përbasë që në buxhetin e shtetit për vitin e ardhshëm 2018 kemi të parashikuar edhe mjete për infrastrukturë rrugore që janë parashikim prej 3.8 miliard denar, por duhet të dini se kemi edhe ndërmarrjen publike për rrugë shtetërore, i cili parashikon mjete që kanë të bëjnë me rrugë regionale dhe autostradë. Pikërisht rruga Shkup-Llac bën pjesë në këtë program që e sjell vetë ndërmarrje publike për rrugë shtetërore, në të cilën për vitin e ardhshëm janë planifikuar diku 20 milion euro për të gjithë rrugët. Mund të përmendi disa, kemi rregullimin e rrugës Shkup-Llac për rehabilitimin e rrugës aktuale në vlerë për 3 milion euro, kemi rrugën Nikoshtak në Kumanov për rehabilitimin afër 2.5 milion euro, në Kumanov Opaj, në Kërçov dhe Makedonski Brod 5 milion euro, në Struk Qafasan që kemi 3 milion euro, në Zhirovnic, do të thonë në anët të Mavrovës 4 milion euro dhe kështu me radhë. Të kthehemi autostradës Shkup-Llac. Autostrada Shkup-Llac. I keni ndarë 3 milion denar, ashtu? 3 milion euro janë të ndarë në programin e ndërmarrjes publike për rrugë shtetërore për rehabilitimin, do të thonë, e trasës aktuale. Por duhet të dini se paralelisht me vitin 2018 do të bëhet edhe dokumentacioni projektues, i cili do duhet të parashikojë, do të thonë, me gjithë standardet adekuate për të përgatitur dhe të ndërtuar autostradën në vend. Gjatësia më duket është 12.5 km dhe edhe një nga prioritetet e qeverisë, po ashtu është ndërtimi i kësaj për shkak se benefiti i dyanshëm është i mirëfillt në rritjen e të transportit dhe ekonomisë të afrohen në pjesën veriore të vendit dhe shkëmbimin tregtar që e kemi me Kosovën. Po, ku jemi deri te klinika Nëna Teres në Shkup? Çka thonë të dhënat buxhetore? Duke marrë përbasë se në buxhetin e vitit të ardhshëm 2018 kemi parashikuar edhe projekte të cilat kanë, do të thënë, janë investime në vijim, të cilat kanë filluar disa vite paraprakisht, por dhe janë bë analiza që ata të vazhdojnë, për shkak se kemi edhe detyrime të papaguara dhe është bërë një analizë më e detajuar cost-benefit se çka do ndodhte nëse të ndërpriteshin kontratat. Penaltitë për shtetin do të ishin shumë më të larta dhe në suazet e të njëjtave kemi edhe pagesën e detyrimeve të papaguara që kemi për shfrytëzuesit e mjeteve buxhetar. Në ndërtimin e klinikës në Shkup, gjithsesi klinika Nën Tereza, po ashtu është parashikuar në buxhetin për vitin e ardhshëm, që së bashku me klinikën e Shtipit përfshin një vlerë për 1.2 miliard denar, do të thënë është e parashikuar në buxhet dhe sigurisht që, do të thënë, pasi të mbarojë projektet tenderike dhe kështu me radhë, do të fillojë edhe ndërtimi, që është në kompetencën e Ministrisë së Shëndetësisë, ku po ashtu në suazet e Ministrisë së Shëndetësisë kemi ndarë mbi 1.9 miliard denar për investime të ndryshme, rehabilitimin apo rekonstruime të objekteve të ndryshme nëpër spitalet, furnizime me pajime mjekësore nëpër spitalet aktuale, përmirësimin e gjendjeve nëpër ambulantat në vendbanimet rurale dhe shumë projekte të tjera të cilat, do të thënë, janë të parashikuar në
në Ministrinë e Shëndetësisë. Këtu duhet përmendi, më thonë, edhe mbrojtjen sociale, mbrojtjen shëndetësore në fakt, dhe mjetët të cilet janë shtuar krahasuar me vitin paraprak, diku do të jenë në 28 miliard denar, me qëllim që të kemi mbrojtjen shëndetësore për gjithë qytetarët. Zonja Elezi, sigurisht se nëse i ndëgjojmë këto numra, marrim përshtypje se vërtet që ka një buxhet i përshtatshëm për nevojat e qytetarëve dhe komunave këtu në Maqedoni, mirë po nuk thonë ashtu edhe prononcimet e partive opozitare. Ato vazhdimisht e përsërisin të njëjtën gjë se shqiptarët edhe me këtë buxhet do të vitet 2018 vazhdojnë të jenë të diskriminuar. Pyetja është, a do të lejoni të përsëritet diskriminimin në këtë sferë? Edhe pse shumë mirë dim që tashmë disa vite nga ekspertët të fushës ekonomike akuzoni ju në këtë radhë, në këtë tash e kam fjalën për subjektin e tuaj politik, që po lejoni ndarje jo proporcionale të buxhetit. Thjesht Bashkimi Demokratik për Integrim është i kënaqur me këtë buxhet dhe a janë të diskriminuar shqiptarët me këtë buxhet? Bashkimi Demokratik për Integrim ka programën e vet, i cili është pjesë përbërëse e programës së qeverisë për vitin e ardhshëm, në 2017-2021. Në suazat e programës së qeverisë, në cilën janë planifikuar një sër të investime strategjike, për popullin shqiptar, të gjitha ata do të realizohen. Por do të dini se buxheti përfshin vitin fiskal, është buxhet kalendari, dhe përfshin 12 muaj, por do të kemi projekte të cilat do të fillojnë, por do të kenë realizimin gjatë periudhës 3-4 vjeçare deri në përfundimin e të njëjtave, dhe sigurisht që ne si Bashkim Demokratik për Integrim, i qëndrojmë programës dhe platformës që kemi paraqitur para qytetarëve dhe do të bëjmë çmos që ata të realizohen në të ardhmen. Sigurisht ne kemi parashikuar edhe shumë projekte të cilat në buxhet drejt për drejt nuk shihen, për shembull kemi investime në infrastrukturë njerëzish në arsim, në cilët janë vetëm investimet kapital në vlerë për 899 milion denar, ku do të përfshihen ndërtimin e shkollave, rekonstruimin e shkollave, ndërtimin e sallave të sportit, ndërtimin e konvikteve të ndryshme studentare dhe kështu me radhë. Pastaj kemi të ndarë edhe mjete për bujqit dhe subvencionimin e të njëjtave, ku marrim pjesë edhe bujqit të cilet janë të pjesës perëndimore, së bashku me zhvillimin rural janë afër 8.4 miliard denar. Bashkë me këta, ne kemi ndarë mjete dhe ne i qëndrojmë platformës tonë politike, që është pjesë përbërëse programës së qeverisë, dhe të gjithë projektet strategjike, të cilet janë premtuar para qytetarëve, do të jenë pjesë e buxheteve të shtetit në periudhën e vijim. Një hap pozitiv spaku nga aspekti im gazetares, mund të them që është propozim propozuar do thot buxheti civil për vitin 2018, i cili është i dyti me radhë, i cili bëhet nga ana e Ministrisë Financave pas atij të vitit 2017. Çka nënkupton të na jepni hollësi do thot për buxhetin civil? Çka paraqet ajo? Duhet që bëjt një di opinionit publik se për së pari herë në historinë e Maqedonisë është të përgatitur buxheti qytetarëve që e them ju, dhe është edhe në gjuhën shqipe. Buxheti i parë qytetarëve për vitin 2017 me rebalansin të buxhetit është përkthyer edhe në gjuhën shqiptare. Që kemi të tregoni kamerës. Është buxheti i parë që është dokument i parë shqip në web faqen e Ministrisë së Financave dhe ne do të vazhdojmë që këtë ta bëjmë. Kjo është publikuar në dikundi në përfundimin e qershorit kur kemi kaluar rebalansin e buxhetit. Një hap shumë i mirë dhe pozitiv drejt do thot sensibilizimit të opinionit, por edhe njohjen më detaje do thot me ato të dhënat buxhetore. Buxheti si dokument është buxhet kompleks, buxheti i shtetit përfshin 500 faqe dhe qëllimi është që të jetë një buxhet shumë më i kuptueshëm apo më të thjeshtuar që ta kuptojnë edhe qytetarët. Çka përfshin buxheti i qytetarëve? Buxheti, për qytetarët është një pasqyrë pak më e thjeshtëzuar se çka përfshin të gjithë pozicionet buxhetore. Cila është struktura e buxhetit? Për shembull, buxheti i shtetit është një buxhet i konsoliduar ku kemi buxhetin e nivelit qendror dhe kemi buxhetin e komunave. Buxheti qendror është i ndarë prej buxhetit të vetë financimit, buxhetin bazë dhe buxhetin e donacioneve së bashku me kredive dhe kemi buxhetin e fondeve. Pastaj janë paraqitur edhe indikatorët makroekonomik, si është rritja për vitin e ardhshëm, cilat janë ata projeksionet të cilat janë marrë për bazë në të njëjtën, sa do të ketë deficiti buxhetor, sa do të jenë për shembull mundësia e pagesës, apo hyrëmarrjeve të reja që do duhet të marrim, cilat janë të hyrat dhe struktura e të hyrave në suazat e buxhetit. Po ashtu kemi paraqitur edhe strukturë më të detajuar, cilat janë shpenzimet operative rrjedhëse,
Çka finansohet me këta shpenzimet operative rrjedhse, pastaj kemi ndarë tek investimet kapitale, cilat janë investimet të rëndësishme kapitale që do të finansohen nga ana e buxhetit të shtetit, dhe në fund, në pjesën në faqet e fundit, të buxhetit për qytetarëve, kemi veçuar disa projekte më të dukshme, të cilat janë në të mirën, e qytetarëve, për shembull të përmendi paraqitjen e mjeteve që janë parashikuar për vitin 2018, ja për shembull kompenzimet për taksën radiodifuzive, që është një projekt që filloi me rebalancin e vitit 2017, por në vitin e ardhshëm 2018 kemi parashikuar një shumë prej 1.190 milion denar, që është vërtet një vlerë shumë e madhe. Kemi parashikuar, 9.3 miliard denar për investime të ndryshme infrastrukturore, por edhe të komunale. Kemi parashikuar mjete për ndihmë shtetërore që kemi të bëjnë me njerëzit të cilët për rast me procesin e privatizimit nuk kanë qenë të përfshirë në përzgjedhjet ligjore, në vlerë prej afër 950 milion denar, po ashtu kemi ndarë mjete për nxitjen, të punësimit dhe për punësimin e të rinjve në shtet, në vlerë prej 988 milion denar. Kemi parashikuar edhe rritjen e mjeteve, për në armat, gjithsesi qëllimi është që të kemi për rritjen e standardeve në NATO, në të cilën janë parashikuar një buxhet vërtet i rritur, i cili përfshin parafërsisht 1% nga GDP-ja. Kemi rritjen e rrogave në arsim, rritjen e rrogave në çerdha apo në mbrojtjen sociale, rritjen e rrogave për të punësuarit në shëndetësi dhe armatës 60%, dhe mos harrojmë për krahjen e ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme dhe të sektorin e biznesit, që është shumë i rëndësishëm, që të kenë projekte konkurruese inovative, po ashtu për subvencionimin e eksportit në një anë, po edhe të ndërmarrjeve të huaja të cilët afarin në vendin tonë, totalisht në 2 miliard denar. Buxheti i qytetarëve përfshin një përmbledhje pak më e thjeshtuar, më të detajuar, e kemi në buxhetin apo në dokumentin që është publik dhe është publikuar në faqen e Ministrisë së Financave, që është dorëzuar edhe në kuvent për të shqyrtuar në komisionet derisa do të bëhet aprovimi të njëjtit në përfundimin e vitit. Po, buxheti për vitin e ardhshëm nuk është zhvillimor, veçanërisht në pjesën e rritjes së bruto prodhimit vendor prej 3.2%, e cila më tej është, do thotë, tej optimistike. Këto janë prononcimet e ekspertëve. Sa realisht kemi buxhet zhvillimor? Duhet të bëjmë dije opinionit publik se Ministria e Financave doli me propozime shumë më të kufizuara në lidhje me projekcionet. Për vitin 2017 me rebalancin e reduktoi zhvillimin në 2.2% të bruto prodhimit vendor, dhe për së pari herë ne përsëri kemi bërë revidimin e rritjes në 1.6%. Duhet të dini se ne jemi në një postfazë në të cilën kemi pasur një krizë të thellë politike, ku kemi pasur një ngecje total të zhvillimit ekonomik të vendit për shkak të jo stabilitetit politik që na ndodhi dhe të gjithë pasojat tash i shohim, dhe ne bëjmë çmos që të rrisim zhvillimin përsëri të ekonomisë. Projekcionet të cilat janë marrë për vitin e ardhshëm, janë 3.2% në vitin 2018, përderisa Banka Botërore dhe Fondi Monetar Ndërkombëtar qëndrojnë në këta projekcionet, ne gjithashtu i kemi paraqitur në të njëjtën. Për vitin 2019 janë parashikuar që Maqedonia do të ketë rritje prej 3.9%. Nëse krahasohemi me regionin, Maqedonia për 2017 nuk e ka atë rritjen siç e kanë vendet tjera të rajonit, për shembull, siç e kemi në Kroaci 2.9%, në Maltëzi 4.2% e kështu me radhë. Elezi thotë se të dhënat e Bankës Botërore po korrespondojnë me parashikimet e yja për 3.2%. Nga ana tjetër, Banka Botërore ka parapa 2.6%. Jo, të më thënë kemi kontrolluar të gjithë projekcionet apo opinionit që është shfaqur, ne qëndrojmë të më thënë bas projekcionit që e ka dhënë Banka Botërore. Banka Botërore për vitin 2018 parashikon në rritjen e ekonomisë së Maqedonisë në 3.2%, përderisa në vitin 2019 në 3.9%, që tregon se ne veç më kemi zhvillim dhe kemi nxitjen apo zhvillimin e ekonomisë së vendit. Përderisa vendet e rajonit nga Banka Botërore, do të thënë në vitin 2019 do të kenë 2018 do të kenë rritje më të ulët se sa do të ketë Maqedonia. Për shembull, për Kroacinë është parashikuar 2.6%, në Maltëzi do të ketë 2.8%, në Shqipëri 2.1% për 2018.
Ne jemi shumë konservativ në parashikimet. Do të thënë, shkojmë me parashikimet e Fondit Monetar Ndërkombëtar dhe Bankës Botërore, me të cilat kemi një bashkëpunim teje të mirë, të cilat poshtë momentalisht qëndrojnë këtu tek neve dhe së bashku jemi duke përgatitur një dokument shumë të rëndësishëm që quhet Strategjia për udhëheqje me finansat publike për vitin 2018-2021, në të cilën përfshin një sër masa se si do të bëhet përforcimi dhe udhëheqje me likuiditetin e vendit deri në udhëheqjen e mirëfillt me financat publike të vendit. Po, pikthejemi prap do thot deklaratave të analistëve, thonë për momentin Maqedonisë më së paku i nevojitet një buxhet i tillë. Me këtë buxhet kështu të dizajnuar dhe me huamarrje të tilla vetëm për normat e interesit, pa paguar shumën kryesore, paguajmë nga 50 km autostradë në vit. Sa janë të qëndrueshme këto akuza? Në buxhetin e shtetit parashikohen 3 pozicione. Para është deficiti buxhetar, për vitin 2018 është parashikuar me një vlerë për 18 miliardë denar. Është pjesa e pagesave të kamatave, që është parashikuar në vlerë për 8.6 miliardë denar, dhe është pjesa e pagesave të anuiteteve, që janë parashikuar në vlerë për 22 miliardë denar. Duhet të dimë se buxheti i shtetit përfshin detyrime të cilat skadojnë në periudhën e vijim. Do të thënë nuk është një buxhet me zero based budgeting, por është një buxhet që ka një historik në lidhje me detyrimet të cilat janë marrë nga periudha në vijim, nga periudha paraprake. Por duhet të dini se me përfundimin e vitit 2016, ne kemi pasur borxhin publik 47% nga GDP-ja, që është një vlerë shumë e madhe krahasuar me kriteret e Maastrichtit, që është 60%, dhe qëllimi është që në periudhën e vijim ne të bëjmë pagesën apo shlyerjen e këtyre detyrimeve të cilat janë marrë me kamata më të ulta. Për shembull, mund të përmendi që në qershor korrik të këtij viti ne kemi shlyer një uhan ndaj Deutsche Bank, që ishte në vlerë për 75 milion euro dhe që kishte një kamat shumë të lartë, afër 5.6%. Po ashtu kemi të parashikuar mjete në të cilën në janar të vitit 2018 jemi të obliguar të shlyejmë përsëri një hua për 95 milion euro, dhe të gjithë këta janë të kanë afat të maturimit dhe skadojnë domethënë në periudhat e ardhshme. Për shembull, deri në vitin 2021 nga shërbimet apo sektorin për huazim publik, ne duhet të kthejmë 770 milion euro për euroobligacione të cilat skadojnë me afatet e maturimit në këtë periudhë, të cilat janë vërtet me kamata të larta. Cila është intenca apo rifinancimi gjithësisht i këtyre detyrimeve? Qëllimi është që ne të bëjmë shlyerjen e këtyre detyrimeve, por të gjejmë huamarrje qoftë ata vendore apo ndërkombëtare, pavarësisht prej kamatave që do t'i ofrojë tregu financiar ndërkombëtar, të jenë shumë më të lira për vendin. Qëllimi është që të jetë arsyeshme të lëvizin nga 1.5 deri në 3% kamata, me qëllim që të mos kthejmë hua me kamata të larta. Sipas informatave që kemi, në periudhën më hershme kemi pasur një emitim të euroobligacion me kamat për 10%, që nuk është arsyeshme dhe është shumë i shtrenjtë për shkak se mos fundja të gjithë qytetarët duhet të paguajmë të gjitha detyrime. Dhe ne qëndrojmë në atë se huazime që do të bëhen të kenë, domethënë, të matura në bazë të cost-benefit analizës, gjithsesi në bazë të multiplikatorëve fiskal, domethënë të jenë të arsyeshme. Në qoftë se janë për investime infrastrukturore që do të nxisin zhvillim, këta janë të arsyeshëm. Por jo edhe investime kapitale të cilat mund të kenë benefite në periudhën afat shkurtër, por janë të dëmshme për shoqërinë në periudhën afat gjate, siç e kishim të themi projektin Shkupi 2014, i cili rezultoi me një kosto shumë të lartë, por i cili themi nuk kishim nxitje të zhvillimit ekonomik. Qeveria, domethënë, në periudhën e ardhshme, domethënë, prandaj është edhe qeveri reformatore, domethënë, pikat kyçe do t'i përqendrojnë në investimet infrastrukturore që do të nxjisë zhvillimin ekonomik. Prandaj ne qëndrojmë edhe me parashikimet e Bankës Botërore, të cilat po ashtu i kanë detektuar të gjithë këta masa që kemi marrë në paraprakisht dhe rritjen e kanë të arsyeshme, dhe ne qëndrojmë me rritjen reale ashtu siç e ka edhe Banka Botërore. Para se të vazhdojmë në pyetje tjera, të propozoj do thotë nga regjia që ta ndëgjojmë edhe kronikën e dytë, e cila ka të bëjë do thotë për buxhetin. Problemi me pagesën e pensioneve do të vazhdojë të thellohet. Kështu thonë ekspertët ekonomik, të cilët nga qeveria kërkojnë që të bëjë një analizë rrënjësore përmes së cilës do të arrihet një zgjedhje. Një nga sfidat më të mëdha është
të rriten kontributet që paguajnë qytetarët ndaj shtetit ose jo. Vlerësimet e analistëve ekonomik thonë se problemi me pagesën e pensioneve do të bie në kurisë të buxhetit të shtetit, i cili më pas nuk do të jetë në mundësi të zgjidhë politika zhvillimore. Ekonomistët nuk kanë dilema se shteti e ka patjetër të sigurojë pagesë të pensioneve, duke potencuar se ato janë një lloj themelor i ekzistencës së një pjese të madhe të popullatës. Sipas analistit ekonomik Slobodan Najdovski, patjetër është të reagohet përmes një analize të thellë në të cilën do të kyqen të gjithë, duke u nisur nga qeveria, shoqatat e pensionistëve dhe subjekte të tjera me qëllim që të gjendet një zgjidhje afatgjate. Çdo zgjidhje që për bazë nuk do të ketë analiza themelore të sistemit pensional dhe reflektimit të tij në politikën buxhetore nuk do të japë rezultate. Politika me pensionimet e parakohshme për anëtarët e partive të caktuara politike, tani pensionistët do ta ndjejnë këtë dëm. Në këtë moment, çmimin për këtë do ta paguajmë të gjithë ne. Ndërkohë, profesori Zoran Ivanovski thotë se shteti nuk duhet të ketë kujdes me masën për rritjen e pagesës së kontributeve. Sipas tij, kjo rritje do të ndikojë negativisht mbi procesin e punësimeve të reja. Unë nuk jam që të rriten kontributet, pasi që edhe ashtu kemi probleme me papunësinë. Nëse ju rrisni kontributet, kjo do të thotë se njerëzit do të nisin më tepër të punojnë në të zezë dhe nuk do të paraqesin të punësuarit. Analistët ekonomik gjithashtu thonë se ekziston mundësia që të mendohet për zvogëlimin e pjesës që ndahet nga çdo punëtor për shtyllën e tretë private të pensioneve, me qëllim që të krijohet një periudhë ku do të mund të stabilizohet fondi pensional. Banka Botërore i rekomandon Maqedonisë që të sigurojë mirëqenie të sistemit pensional. Rekomandimi i parë është që qeveria të ndalojë ad hoc rritjet e pensioneve, mas kjo e cila gjatë viteve të kaluara i ka shkaktuar problem të madh fondit pensional invalidor. Ju falenderit shumë, zonja Elezi, ndëgjum edhe një kronik tjetër e cila kishte të bëjë me rritjen e pensioneve. Mund të na thoni se edhe në fushatën parazgjedhore nga subjektet, nga dy subjektet politike, do thotë edhe nga LSDM-ja, edhe nga Bashkimi Demokratik për Integrim, vazhdimisht është potencuar se do të ketë rritje të pensioneve. Nga ana tjetër, analistët e financave thonë se nuk mund të përballojë ky buxhet me këto rritje të cilat ju i keni paralajmëruar. Sa janë të qëndrueshme këto akuza? Si pjesë të hyrave të buxhetit të shtetit janë pjesa edhe të kontributeve nga fondet pensionale, të cilat kapin në shumë prej me fondet. Fondi pensionar shëndetësor dhe i punësimit në vlerë prej 55.4 miliardë denar. Duhet të ditur se çdo rritje, domethënë, e cila realizohet duhet të ketë bazë të qëndrueshme ekonomike, domethënë sektori privat është ai i cili nxit zhvillimin ekonomik dhe rritja e bruto prodhimit vendor. Nëse ne kemi rritje të rrogave të cilat nuk kanë bazë, atëherë neve vazhdimisht kemi rritjen e transfereve apo rritjen e mjeteve nga buxheti i shtetit që do duhet të asistone fondeve me qëllim që të ketë qëndrueshmëri në periudhën afatgjate. Përmenda dhe paraprakisht ne kemi bashkëpunim të mirëfillt domethënë me Bankën Botërore, në të cilët na sugjerojnë një sër masash me qëllim që të bëjmë edhe reformimin në fondin pensionar invalidor, që do të jetë sigurisht një nga momentumet në periudhat në vijim. Për momentin ne për vitin e ardhshëm kemi parashikuar mjete të cilat janë rritje krahasuar me vitin 2017 në vlerë prej 15 milionë euro, që është një vlerë për te shumë, domethënëse që ndahet nga buxheti i shtetit për të pasur fond pensionar të qëndrueshëm, dhe kemi përputhje të rritjes domethënë të këtyre kompenzimeve për pensionistën varësisht prej shpenzimeve gjithsesi dhe lëvizjeve të inflacionit që bëhet 2 herë në vit. Domethënë ne kemi parashikuar ato mjete me qëllim që 300.000 pensionistë që t'i marrin të gjithë këta kompenzimet në kapë. Po, zonja Elezi thatë pak më herët se është paraport do thotë me propozim buxhetin e vitit 2018 ulja e papunësisë, mirë po nga ana tjetër qytetarët dhe analistët çdo herë thonë se me rritjen e kontributeve në një farë mënyre rritet numri i të papunëve, për shkak se detyroni qytetarët të punojnë në të zezë dhe mos të ndërmarrjet e vogla dhe të mesme mos t'i deklarojnë të tillë për shkak se rriten kontributet. Na shpjegoni pak më detajisht këtë. Kështu që më thënë për vitin e ardhshëm, 2018, nuk kemi ndryshim sa i përket shkallave të kontributeve
qoftë fondin pensionar infantile shëndetësor apo të agjencionit për punësim. Por kemi ndarë mjete nga buxheti i shtetit në vlerë prej 988 milion denar që do të stimuloj, domethënë, punësime, vetë punësime, por gjithashtu edhe për punësimin e të rinjve në për sektor të ndryshëm. Mos harrojmë, ne kemi edhe fondin për inovacione, në të cilin kemi në dispozicion afër 9.5 milion euro për start-up, domethënë bizneset. Gjithashtu ne duhet të përmendim se ne kemi një, domethënë, nuk do të ketë rritje, domethënë, të shkallës së kontributeve, por çka bëri, ne kemi bërë një ndryshim sa i përket bazës mesatare në lidhje me arktimin e kontributeve, që do të kalojnë nga 12 rroga mesatare në 16 rroga mesatare, apo në vlera të gjitha ata që kanë rrogë më të madhe se 376.000 denar, domethënë do të jenë të obliguar që të paguajnë më shumë kontribute nga bruto rroga për të plotësuar, domethënë, mjetet që do derdhen në fondin pensionar. Por nuk do të kemi rritjen e shkallës tatimore, shkallëve të kontributeve aktualisht që i kemi. Po, thatë se për bazë janë marrë sigurisht gjatë debatit publik të cilin e keni pas me analistët dhe ekspertët, tha se janë marrë për bazë sugjerimet e tyre. Nga ana tjetër, profesorë universitarë dhe analistë akuzojnë se juve si Ministri e Financave, se gjatë prezantimit publik që është organizuar, Ministria e Financave para ekspertëve dhe afaristëve u prezantua një gjë, ndërsa në buxhetin tërësisht janë ndryshuar do të thotë qëndrimet dhe ato harmonizimet të cilat i keni bërë bashkë me ekspertët dhe njerëz do të thotë të cilët kanë qenë të përfshirë në debatin publik. Domethënë, propozim buxheti që është paraqitur para opinionit publik, por në debatin e gjërave të cilën kanë marrë pjesë si përfaqësuesit nga biznes sektori, si përfaqësuesit nga sindikata, si nga organizatat qeveritare, është paraqitur i njëjti buxhet që ne si Ministria e Financave e kemi dorëzuar si propozim buxhet në qeveri. Në mbledhjen e qeverisë kemi pasur disa korekcione të pozicioneve buxhetare dhe atë kemi pasur rritje të mjeteve për shoqërinë rome nga 10 milion të parashikuar në 20 milion. Kemi paraqitur edhe, domethënë, gjatë debateve që është bërë në nivel ministrar në qeveri, janë rritur edhe mjete për diasporën dhe janë rritur edhe mjete për zhvillimin e barabartë regional nga ata të cilët ne kemi propozuar si Ministri e Financave. Dhe sot faktikisht dhe ky korrigjim i vogël që është bërë, domethënë, i njëjti është dorëzuar në kuvend. Domethënë nuk janë domethënë në vija të trashë që i themi ne, domethënë të gjithë projekcionet që janë parashikuar dhe para debatit publik që janë dhënë në opinion, domethënë janë të njëjtat. Shiret Elezi, shpresoj që i kemi prejkë gjitha ato pikat të cilat kanë qenë me interes të veçantë, do të thotë edhe për lexuesit dhe ndjekësit tanë, por edhe neve si redaksi. Unë ju falenderoj shumë për kohën që ndajtët dhe shpresojmë që të rrimë në komunikim të vazhdueshëm ne si redaksi dhe ju si ministri, paraprakisht për interes të qytetarëve. Ju falemderit për ftesën, duhet të me djetë që Ministria e Financave është institucion tash shumë më i hapur, të më thënë, për opinionin publik, është shumë më transparent dhe të gjithë dokumentacionet financiare apo raportet të ndryshme, qoftë të shfrytëzuesve të mjeteve buxhetit, qoftë të nivelit lokal, të gjithë janë të më thënë, mund të shihen dhe mund të shfletohen në web faqen e Ministrisë dhe në të ardhmen ne do të rrisim përsëri, më thënë, transparencën me qëllim që të gjithë lëvizjet, të gjithë ndryshimet paraprakisht të janë të informuar nga anave të qytetarëve, për shkak se fundja ndikimi i tyre do të ndikojë edhe në hartimin e sugjerimet e tyre, do të ndikojnë edhe sa më mirë që të përgatisin politikat në buxhetet e viteve në vijim. Faleminderit shumë. Të dashur ndjekës të Medial.mk dhe Post.mk, shpresoj që keni ngel të kënaqur me këtë intervistë cilën e realizuam me zëvendës ministren e Ministrisë Financave, zonjën Shiret Elezi. Ne do t'i kthehemi me debate tjera, do thotë siç ju potencuam edhe në fillim të emisionit se koha për pyetje, emisioni i cili është ky pra emisioni i parë, do të shkon 2 herë në javë dhe sigurisht se për në fund të javës, do thotë ditën e premte, do të keni mundësi të ndiqni emisione me tema aktuale politike të cilat ndodhin në Republikën e Maqedonisë. Ju falenderit për vëmendjen dhe shihemi në takimet e radhës.